Partneri vogoli koalicijone qeveritar pritet të kërkoj përgjegjësi institucionale për incidentin e së premtes, kur pjesëtarë të policisë hynë palje në hapësirat e TV-së 1. Zëvendës Ministri i Punëve të Mbrojtshme Agim Nuhiu dha këtë paralajmërim për televizionin tonë, ndërsa theksoi se në shikim të parë, ky incident po del të jetë një ndërhyrje arbitrare. Në reagimin e tij me shkrim për rastin e gjeshme, zëvendës Ministri nga radhat e BDI-s shkruan: Çdo ndërhyrje arbitrare mbi gazetarët dhe gazetarinë profesionale, objektive dhe transparente nga kushdo qoftë paraqet shkelje. Gazetaria profesionale dhe transparente është gjë e shenjtë, për ata që bëjnë ndërhyrje të pabazat do të kërkojnë përgjegjësi institucionale. Por sipas statistikave të deri sot me pak ka raste kur policët që kanë tejkaluar detyrimet e tyre kanë marrë dënime për veprat e tyre. Në bazë të dhënave nga MPB-ja, numri i ankesave të qytetarëve për tejkalimin e kompetencave të zyrtarëve policor prej vitit 2008 deri më tani është duke u rritur me kalimin e kohës. Të dhënat e vitit 2012 thonë se 1644 ankesa janë bërë nga personat fizik dhe juridik për punën e oficerëve të policisë. Të gjitha ankesat janë dorëzuar tek sektori për kontroll të brendshëm. Rreth 2/3 të gjitha ankesave ose 65% janë shpallur si të pabaza. Trendi i njëjtë ka vazhduar edhe në vitin 2013, ku 68% e të gjitha ankesave janë të shpallë të pabaza. Gjatë vitit 2014, sektori për kontroll të brendshëm në Ministrinë e Punëve të Brendshme ka refuzuar të trajtojë 70% të gjitha ankesave të qytetarëve, me të njëjtin arsyetim se janë të pabazuara ankimimet e tyre. Por për dallim prej Ministrisë së Punëve të Mbrojtshme, incidenti i së premtes në TV21 është i dënueshëm për Agjencinë për Media dhe Shërbime Audiovizuele. Ki trup e dënon incidentin e ndërhyrjes së pjesëtarëve të sigurimit të Nikola Gruevskit në hapësirat e televizionit. AVMU ka bërë thirrje autoriteteve që të mos pengojnë punën e mediave dhe punëtorëve mediatik.